i bashkëpunimit të komunës së Ferizajt dhe shoqatës. Paraditën e sotme në Prelez të Muhaxherve është bukur themeli për qendrën e mjekësisë familjare, projekt ky i cili financohet nga komuna e Ferizajt në bashkëpunim me organizatën Qendresa Kosovare. Kryetari i komunës Agimaliu tha se qeverisja e tij kur premton edhe realizon e dëshmia për të është ky gurthemel i sotëm. Pas një përpjekje të gjatë, pas një konsistence dhe pune e angazhimit të gjatë, një këmbgulje të jashtëzakonshme së bashku me këshillin e fshatit, dua të shpreh lumturinë edhe para ta, sepse din që është një përpjekje gjatë që sot të vëmë gurthemelin e QMF-s në Prelez të Muhaxherve. Kjo odisejat ka pasur në vete vetë qëllimin, por edhe vetë vullnetin dhe dashurinë e madhe tonën për të realizu një projekt. Por në të njëjtën kohë ka shpërfaqë dhe sfidat të cilat e kanë vonuar këtë projekt, prandaj sot është rëndësia që ne po fillojmë, por edhe të rgon mentalitetin qeverisës tonën, që kur ne japim një zotim, kur ne japim një premtim, ai do bëhet. Dhe sot jam i lumtur që në Prelez të Muhaxherve QMF-ja po bëhet për kundër vështirësive. Por kjo do ishte pa mundur, pa pasur bashkëpunëtor miq. Prandaj falënderimi shumë i veçantë sot shkon për qendrën kosovare që kanë marrë përsipër për të realizu këtë zotim tonin dhe këtë këmbgulje tonën që tjetë sot që me feja këtu në Prelez të Muhaxherve. Një sukses i përmbylljes së një vitit të suksesshëm që fare kishim si vjetë në vitin 2023 për shëndetësinë e Ferizajt. Në shëndetësia e Ferizajt ka bërë historinë në vitin 2023, sepse pothuaj se një çerek shekulli nuk ka pasur investime më shumë se sa këtë vitë që përmbyllim pra vitit 2023. Përfaqësuesi i organizatës Qendresa Kosovare uroi banorët për qendrën e re duke uruar shëndet në mënyrë që të mos përdoret shumë kjo shtëpi e shëndetit. Uroj që punë të ecin sa më mirë dhe sa më pak ta shfrytëzoni ambulantën, do thotë të keni shëndet sa më të mirë dhe mos të keni nevojë me përdorë shumë ambulantën. Faleminderit kryetar për bashkëpunimin, uroj që ky mos tjetë, në thotë, projekti i fundit, po të kemi edhe projekte tjera që është në kontribut të qytetarëve të Ferizajt. Zotë ju shpërbleft donatorët, i shpërbleft, do thotë, me shpërblimet e tina. Poplin e Kuwaitit me në krye, do thotë, emirin e tyne dhe gjithashtu një përshëndetje veçantë për donatorin, Abdularziz, Rabi e familjen e tina, cilët do thotë janë gjithherë në krah të popullit Kosovës. Ndërsa për banorët e fshatit, kjo qendër është e mirë sa ardhur, pasi do tjetë letë të qasëshme për shërbime mjekësore. Ky donacion bujar prej organizatës Qendresa Kosovore me shtyjin e ndimin e komunës, është histori. Ne fshati jonë është një fshat që shquhet për ndim kauza edhe si një fshat me 1200 banor, e që ndodhë tjetë një fshat në mesin e 7 fshatra e tjerë, me një popullat gjithë e ofër 10.000 banor. Mendojmë se kjo kauz e mirë, ky shtytje, kjo ndim, do të shërbej kësoj mase, këti populli, do të jemi mirë njës edhe falendërues për gjithmonë. Edhe një anemën të fshatit edhe poplit këtu, ju falenderoj për bujarin, zemërgjërsin, shtytjen edhe ndimin, edhe me zitë që presim të punoj me ju, krahas që t'ju shërbejmë këti vendit, këti fshati, këti komunitetit që t'jemi njëri për tjetërin ashtu si Qendresa Kosovare edhe komuna edhe shëndësia jun e Ferizajt për cilën gjithmonë jemi mirë njësë edhe mos të vitet e fundit, që se cili të bën pjesën e vetë dhe t'ju gjinë me njënë tjetë ma shumë. Prelez i Muhaxherve pritet që në qërshur të vitit të ardhshëm të ketë funksionale qendrën e mjekësisë familjare.